Обстрел этот, два было сильных снаряд, два бомбы, что это было, прям мы, вот которые с самолета. Она кричит: Юля, Юля, она говорит, я живая. Gjatë bombardimeve ruse të Mariupolit në fillim të marsit, një bombë goditi banesën e Tatianës, një banore rusisht folëse e qytetit. Padvali kriqat. Dëgjova ti këtë bërtiste në Bodrum. Një bombë ka goditur një apartament në katin e 8, ishte banesa jonë. As ju në gjitëm për ta parë, vetëm kaluam 6 ditët e arshme në Bodrum. E vetë mja gjë që në kam betur për të në kujtuar shpin, janë qelsat e banesës. Që nga fillimi i marsit sulmet nga ushtria ruse janë intensifikuar dhe Tatiana e kuptoi shpejt se megjithse kishte humbur banesën, ajo mund të shpëtonte sërish veten dhe familjen e saj. E dinim se duhej të dilnim, kisha një këmbë të thyer, por gjithsesi vrapova e para, sepse e dija që nuk mund të qëndroja pas. Tatiana thot se ushtarët rusë nuk i lejuan banorët të largoheshin nga Mariupoli për të shkuar në qytetet të tjera të Ukrainës përmes koridoreve humanitare, por në vënd kësaj i detyruan të largoheshin nga qyteti për të udhëtuar në territoret e pushtuara nga Rusia. Ne e dinim se ata po çonin njerëz në Volodarsk, në të ashtu quajtur Republika e Donetskut apo në Rusi, nuk jam e sigurt, por përse? Ne donim që ndronim në Ukrainë. Ukrainën hetim. Tatiana nuk donte të shkonte në Rusi as për falas. Në vend të kësaj e shpenzoi të gjitha paratë për të marrë me qira një makinë dhe për të shkuar në Bardiansk. Atje vullnetarët e ndihmuan familjen të shkonte në Lviv, ku aktivistja ukrainase për të drejtat e grave Ljubov Maksimovic organizoi një strehimore pranë stacionit të trenit. Ljubov Maksimovic ka luftuar për të drejtat e grave për gati 25 vjet. Gjatë kësaj kohe ajo ka nisur shumë iniciativa për të ndihmuar gratë në rrugët e tyre të karrierës, por që nga fillimi i pushtimit zonja Maksimovic ka mbështetur gratë në një mënyrë tjetër. Kam një projekt që quhet Siguria Ekonomike për Gratë. Kontaktova me gratë me cilat po punonim në këtë projekt. Dhe po përgatiteshim të fillonim një biznes dhe u tregova idenë time për të krijuar një strehimore. Një sipërmarrës në Lviv, Rada Kort jepte zyrën e tij për nevojat e strehës për gratë e zhvendosura me fëmijët. I telefonova dhe i thash se për shkak të luftës, më duhej një hapësirë ku mund të akomodoj gratë. Dhe ai mu përgjigj, kam një zyrën time e ja dhe shikoje. Që nga fillimi i pushtimit rus, mbi 250 gra dhe fëmi kanë gjetur streh këtu, ku marrin ushqimet ngrota falas dhe ndihmë psikologjike nëse kanë nevojë. Refugjatët ukrainas janë ende në rrezik të bien viktima të trafikimit të qenieve njerëzore. Një luftë e vazhdueshme krijon një rrezik të madh. Njerëzit nuk e dinë se ku po shkojnë. Disa nuk kanë dokumenta me vete. Për të mbrojtur gratë nga trafikantët e qenieve njerëzore në kufi, vullnetarët po organizojnë rrugë të centralizuara për në Spanjë, ku gratë vendase mirëpresin gratë ukrainase. Ka një marrëveshje midis konsorciumit të grave të Ukrainës dhe komunitetit Huelva për të krijuar një strehimore për gratë dhe fëmijët. Aty grave u ofrohet strehimi përkohshëm apo status refugjati. Por shumica prej tyre, rreth 90%, aplikojnë vetëm për shëndrim të përkohshëm sepse duan të kthehen në Ukrainë. Mesatarisht, gratë kalojnë 2-3 ditë në strehimore, pastaj shumica e tyre vazhdojnë udhëtimin jashtë vendit. Por Tatiana nuk po nxiton të largohet ende nga Ukraina.